Shikues të nderuar, selam aleikum. Mirë se jemi së bashku edhe këtë të ajte me emisionin e radhës Rruga e Ndriçuar. Natyrisht jemi fare në prag të muajit të madhështëm të Ramazanit, ndaj tematik për natën e sot me kemi zgjedhur agjerimi dhe fetë botërore. Ju mos na harroni të na ndiqni drejt për drejt në TV Vali, TV Mitrovica dhe TV Prizreni, por gjithashtu mund t'i dërgoni edhe SMS-et tuaja apo porositë përmes numrave të telefonit 044-536-635 dhe po ashtu në 049-536-635. Ramazani është muaj i veçantë dhe veçanta e këtij muaji është agjerimi. Kjo formë adhurimi sipas Kuranit famlart nuk është e re, por ai ishte një obligim edhe për popujt që ishin para nesh që nga lashtësia. Nëse shikojmë religionet e ndryshme botërore sot, shohim se vërtet agjerimi zë vend të rëndësishëm edhe në religione të tjera. Hinduset, për shembull, agjerimin e kanë për qejf dhe e kryin gjatë ditëve kur shfaqen hëna e re apo gjatë festave të ndryshme fetare. Varet nga individi, por zakonisht ata që nga shëndeti qëndrojnë mirë, hinduset agjerojnë 24 orë duke hequr dorë nga ushqimi dhe pijet. Të tjerët zakonisht përdorin disa ushqime të lehta, sikur se qumshti apo edhe uji. Pra, agjerimin e hinduizëm nënkupton një formë të pastrimit të sistemit nervor apo për të arritur të meditojnë më mirë gjatë adhurimit të tyre. Gjashtë me këtë agjerojnë edhe budistet, të cilët e konsiderojnë po ashtu agjerimin si një formë të pastrimit të tyre shpirtror. Murgjit e budizmit Theravad dhe Tendai mendojnë dhe konsiderojnë se agjerimi u ndihmon gjatë meditimit, ndërsa murgjit tibetian janë ata që konsiderojnë agjerimin si një formë e ngrohjes së brendshme gjatë performimit të tyre në yoga. Dita e pendimit Yom Kippur është një prej ditëve më të njohura të agjerimit në besimin Çifut. Në kalendarin Çifut ekzistojnë 6 ditë të agjerimit, në mesin e tyre edhe Yom Shiva, pra është një ditë në të cilin ka ndodhur shkatrimi i tempullit të shenjtë Çifut. Yom Kippur, pra dita e pendimit dhe dita e shkatrimit të tempullit Çifut, janë 2 ditë në të cilat ndalohet ushqimi dhe pijet për 25 orë, që nga perëndimi i diellit gjerë në perëndimin e ditës së nesërme të diellit. Ndërsa për ditët e tjera të agjerimit Çifut, natyrisht ushqimet dhe pijet janë të ndaluara vetëm nga lindja gjerë në perëndim të diellit brenda një dite. Te krishterët nga ana tjetër në përgjithësi gjithashtu agjerojnë. Agjerojnë në 40 ditët e njohura si kreshma e madhe, 40 ditët para Pashkëve gjerë në Pashkë, 40 ditët në të cilat Satanaj ose Shejtani u mundua ta mashtrojë Jezusin dhe ta devijojë atë nga rruga e vërtetë. Por me gjithat, ai triumfoj mbi satanajnë, pra mbi shejtanin, dhe kishte qënduar në shkret e tirë pa ngrën, po thuaj se 20 dit vetëm e ushimet e lehta. Dalimit që ndrën atë se katolikat janë ata cilet agjerojnë edhe gjatë të mërkurës e hirit dhe të premtes e madhe ose të mirë, ndërsa nuk han ushime gjatë të gjithë të premtave të kreshmes, pra 20 dit. Ndërsa ortodokset kanë edhe disa agjerime shtesë, sikur se agjerimi apostujve, agjerimi gjatë buajtjes ose fjetjes se Jezusit në varë, agjerimi i rilindjes ose rinjallës e Krishtit, e kështu më radhë. Në përgjithësi edhe të krishtere të shofin agjerimin si një mjet të pastrimit, solidaritetit me të varfrit dhe një rrugë që qënë drejt hirit të përëndis. Por natyresht, ata heqin dorë vetëm nga ushqimet të rënda, dërsa ushqimet e lehta dhe uj mund të përdoren. I vje radha karakteristikës e vetme, Ramazani vetëm për muslimanet. Paranimi e 400 viteve më parë, në Kuranin famlart, Allahu fuqiplot ju drejtua njerëzimit duke thënë, o ju që besuat, agjerimi është bërë obligim për ju, si kur që ishte obligim edhe i popujve para jush, në mënyrë që ju të arrini të bëhni të devotshëm. Andaj se cila është rëndësia e agjerimit, dhe qëfar synohet përmes agjerimit, dhe qëfar arrihet përmes ti, do të arrim të mësojmë santës e bashku të ndëruar shikues me mësafirin ton tashme të njohur në studio, hoxhën e ndëruar, profesorin e fakultetit të studimeve islame në Prishtin, imamin e xhamisë së madhe po ashtu këtu në Prishtin, doktorin e ndëruar, doktor Shefqet Krasniqi. Ndëruar doktor, selam aleikum dhe mirë se jemi në emisionin në radhës, pra mirë se vjen në emisionin në radhës Rruga e Ndriçuar. Mirë se jemi, aleikum selam. Siç bëm të ditur, pra sante do të flasim pak a shumë për agjerimin, se rëndësinë e tij, dhe çfarë synohet dhe çfarë arrihet për mes agjerimit. Hyrja e shkurtër që ishte në vijim na tregoi se agjerimi, siç ka potencuar Kurani, nuk është vetëm karakteristikë jona, por ka mbetur si karakteristikë jona. Si mund ta kuptoj? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah prej të madhit Allah.
i cili me këtë islam mbar njerëzimin e ka ndëruar. E pastaj muslimanët me të i ka privilegjuar e dalluar për faktin se ata janë të cilët nurin dhe dritën qjellore e përqafuan. Alhamdulillah prej Allahut, i cili ka që mirë, në mësaj, në edukaj, ishte ka që më shirë shumë ndaj nesh, në zbriti fen, dinin e mesëm. A në pse, gjithësësi dhe, pa dushim, këj islam, është vazhdim shmeri e legislacioneve, feve, qjellore, sepse një fej ka qenë gjithmon islami, tjetër pëse njerëzit kanë lakuar djathtas dhe majtas, por gjithësësi, kjo islam erdhi mesatar, andaj edhe quhet fej e mesme. Qka do të thotë se, në tanë në andë ka pak, pa lanë mangu, asë gjë që ka i duhet, i jetës e njëriu trupore dhe në veçantia sa i shpirtrore, po gjithësëse edhe pa i rënduar ata e pa i ngarkuar, më shumë se sa që mund të abartin ata. Nga kë kontekst, nga kë rafsh, e kemi edhe muajin e bekuar të Ramazanit, e që ka të bëj me agjerim. Ashtu se që potencuat, e që të gjitha miletet, ymetet, shoqërit, popujt e më hershëm, kanë pasur agjerime, dhe vazhdojnë të kenë edhe sëd e kësaj dite, por kush se cilë mënyrë e tjerë është çështje tjetër. Allahu i madhruar në pika të shkurtra ne ka përmbledhur këtë në ajetin Kur'anor të cilin edhe juve të that në gjuhën shqipe ja e juhel ledhina amenu kutibe alejkumus siyamu kema kutibe ale ledhina min qabilikum leallekum të tëkun o është bër juve agjerimi farzë obligim urdhër i Zotit, ashtu si që ka qenë urdhër për popujt e më hershë. Ky agjerim, ky Ramazan, aq është madhështor, aq është i ëmbël dhe i shtrejt, aq është i dobishëm dhe frytëdhënës për jetën e njeriut, jo vetëm atë shpirtërore, e që esenca kryesore ti është me spastruhe shpirtin, me ushqyje shpirtin, me afruhe këtë shpirt sa ma afer qilit për nga edhe ka ardhur. Sepse për 11 muaj radhazi, ne po kujdesemi për trupin ton, e për dynjan ton, e për anën materiale, shumë më shumë se sa që po kujdesimi për anën shpirtrore edhe për botën tjetër. E i madhi Allah, Azza wa Jall, po donë që në, ta kemi ne në një farë mënyre një balans, jo gjithë vitin më dhanë mas dënjas me intenzitet plot të prej mëngjezit deri mbrëmje, por këtë muaj të bekuar me dalluar pak prej muajve të tjerë. Andaj, aje cilë e ka zedhur këtë muaj dhe ka vequar, nuk është Muhamedi pejgamberi Zotit, asë nuk është asë një dietar i madhë kush do qoftë, me qëfar do peshe qoftë, por është kryusi i gjithësis, është pranari i këti islamit, është aje cilë e ka zbritur Koranin, është Zotit Gjellesha Nuhu.
i cili e ka zgjedhë muajin Ramazan, femen shahide min kumush shahre, fel josum hu, a i cili e zen gjallë këtë muaj Ramazan, prej atyne që kanë thonë, la ilahe illallah, leta agjeron këtë muaj. Pra ky muaj nuk ka për qëllim vetëm anën shpirtërore, e që gjithsesi është temel dhe është esenca kryesore apo motivi kryesor, por ka për qëllim edhe anën fizike, e ka për qëllim edhe anën psiqike, e ka për qëllim edhe anën materiale, e ka për qëllim edhe anën humane, e ka për qëllim edhe anën sociale, e ka për qëllim edhe etikën edhe karakterin e individit, raportet e tij me familje, raportet e tij me shoqëri dhe raportet e tij edhe me Zotin e gjithësisë, ka efekt edhe shëndetësor dhe kjo është e vërtetuar dhe për se cilin fush dhe rafshti cilin e cekum ka për të folur për te sa të duash deri në fund të Ramazanit dhe për çdo vit dhe sa pëhec koha po zbulohen më shumë të vërteta apo përvërtetohen të vërteta shkencore, mjekësore, të cilat janë të potencuara, qoftë drejt për së drejti, qoftë tërthorazi, se ky agjerim është jo vetëm i nevojshëm dhe jo vetëm i mirë se ardhur për shëndetin e njeriut trupor e mos flasëm atë shpirtëror, por është i domosdoshëm. Është i domosdoshëm. Andaj erdhi ky Ramazan me këtë dhurat kaq të madhe dhe shumë dhurata dhe mirësi të tjera, e muslimant mas namazit nuk kanë, duhet ta kuptojnë, nuk kanë dhurat më të madhe se sa muajin Ramazan. Nuk kanë me diçka që i afrohen Allahut Azza wa Jall më shumë se sa me Ramazan. Bile, ka prej ulemave të cilët kanë thënë se Ramazan është më i madhe se sa edhe namazi, sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam kur është pyetur për një shokë, ja Resulullah, tregom ti mua me diçka që afrohem shumë te Allahu i madhruar, ka thon alayke bisawm fa innahu la mithla la ajra o bur ajra, se nuk ka diçka që i vije rival ortak karshi Ramazanit agjerimit, nuk ka diçka që i vije ortak nivel Ramazanit. Pra agjerimi aqë shumë të afron të Allahu. Imagina 11 muaj, dit 11 muaj, krejt adhurimet dhe ibadetet në një anë, adhurimet dhe ibadetet dhe përkushtimi gjatë muajt Ramazan, jo vetëm që vjen barazimet e, por edhe mund t'ja kaloj. Ku e gjon këtë dhurat? Ku e gjon këtë qmim ka qëtë madhe cili paguhet për post në Ramazan? Andaj kë Ramazan është nuri dhe drit, është ushqim i shpirtit, është dhurat e Zotit për neve. E vërtet, nëse dojmë e dalë tash të vështërësit e ti që është si adhurim më i randi për adhurimeve tjera, por i përballushëm, edhe vitin e kaluar e kujtoj, o konë bë e madhe, se vapë e madhe, zhek, ndryshimi shumë i vogël, dallimi shumë i vogël prej vitit kaluar dhe këtë vit, 11 dit, pra frigë e madhe, dita e gjatë, temperatura e lartë, por aq e fladiti Zoti, aq e freskoj Allahu, sa që une kam njoftë dhe njëh njerëz, të cilët e kanë agjëruar për herë të parë Ramazanin, dhe jenë knaqë dhe jenë knaqë dhe kanë falinderu Zotin që e agjëruan Ramazan. Dhe ne të tjertë e kemi kaluar edhe më lehtë, se sa që kemi menduar, dhe për çdo vetë falë Zotit, e kalojmë Ramazanin lehtë e më lehtë, sepse rahmeti Zotit zbret. Ajna ka urdhru, aj po na qëtë para një sprove të madhe, është me rëndësi, me qitë para një sprove të madhe dhe me të shikue ka pa anën, ka pjaman. Se cili individ i cili thot la ilahe illallah dhe nëmran vetë vetën e njeh vetë vetë apo logarit nga përkatësia islame, është në sprovë gjatë këti Ramazani, apo i përgjigjet urdhërit Zotit, apo për refuzon urdhërin e Zotit. Andaj duhet ta kuptojnë muslimant se
nuk ka alternativë tjetër për ta fituar knatësinë e Zotit. Nuk ka alternativë tjetër për ta siguruar një vend të mirë në heret atje, për ta fituar razinë e Zotit e inshallah dhe xhenetin, për pas që shë ka caktuar Allahu, aje ka zgjedhur Ramazanin. Aje ka zgjedhur për ne Ramazanin, andaj ne duhet të përgjigjemi Zotit ton dhe të gëzohemi shumë. Pejgamberi alayhi salam i ka përgëzu shokët e vet para se më ardhë Ramazani dhe sa dhe kësaj dite katër anët e botës muslimant e përgëzojnë i aurojnë njani tjetrit Ramazanin. Qysh bëhet kjo punë një auru, hajde bajramin po, sepse me hangre, me pije, me knaqe, burre, me vizitue, me shetite, me najte. E me najte pa hangre dhe me ta auru? Po. Sa hi e vërtet që nga ana fizike po lodhësh, por aqë të mira tira jenë të më dha mas kësaj, sa që lodhja fizike, asë nuk mirë rrët vesh. Me fjallë tira, nuk javlen më fokusun të shumë. Nuk javlen më fokusun të shumë, për balë lodhjeve tjera të mira. Imaginati kohra e lamave, e fryteve, sezoni punës, i dvjelneve. Kush e logarit lodhjen? Dhe cili nuk lodhet? Por, kur e shef rezultatin, ju mësh hamari me dreth, ju mësh hamari me grun, edhe nalë thë të zëtë, për mëtë mëtë e sigurova buken, miser, elb, grun, bërë qete që kanë pas ymeti, mileti ju, edhe sa dhe lehamdulla për Zotit, anë pëse pak sa kanë ndryshuar. E bën men lodhjen aj? Pse nuk e bën men lodhjen? Sepse frytet e punës, rezultatin që për shef, jenë më të mëdha, më të qmushme, më të vleshme, sa së lodhjet. Fundja lodhja, mbram je flenë, me ndjes ke pëshuar. Ndërsa puna, fryti, rezultati kam betur. Në gjajshëm është edhe Ramazani. Ne përshdo dhe të niftar, kër bëjmë iftar, me ujë nga qelën sytë. Hajme dhe buke pim qaj, pushojmë, e harrojmë atit. Lodhja shkaj. Dhe kështu më ra, për se vapim beti. Se vapim beti, ndërsa ta të cilët nuk i përgjigjen urdhërit Zotit, e paraqesin vetë vetën para një kërstnimi dhe një rëziko që Zotit hidhrohet me ta. Sepse pëthejnë urdhërin e Zotit pa asë një justifikim, a shëqare, po të terminohen dhe urdhërit të ti, po mirë kur të vijë e mbramja, dhe ne hamë dhe pim, dhe ata hajnë edhe pin. Pa të regëm të muta, shfar dalimi kam mes nesh dhe ty një përga anë e lodhjes, nuk ka. Ta shmonim të pëshuar, ata janë të pëshuar, por nuk jemi njët përga anë e shpërblimit, sepse neve në kam betë se vapi, dërsa ty një kam betur gjunahi. Dhe kështu më ratë ditë për ditë, dhe sa të vijë bajrami. Doktor, me sa kuptova, dhe me thanë rëndësia Ramazanit, respektivisht agjerimit që ndërën atë se ofrohet një riu të këzoti dhe se përmbushet obligimi i Zotit. Dhe mënë këto që shtiluat, përmbushet obligimi dhe ofrohet një riu ndajtë madhët Zot. Por, realisht ne përmendëm se agjerimi ka qenë pak sa pjesë e historisë dhe Korani ka përmendë këto që është tje dhe janë të fiksuar, janë të caktuara koha se kur dhe si duhet të agjerojnë. Mund të flisni dhe me thonë, qka synohet për mes kësaj kohë, është vetëm dita dhe manë agjerim, jo edhe nata si që bëjnë religionet e tjera ose si që ka qenë agjerim ju, po agjerim në cekan dhe qka më rihet në fund, kur dilet për i Ramazanit qka më rihet në fund, në kur qkem në Ramazana ka funa, atje kem që me full për Ramazan për është dheja, po o nuk thashën vetëm që është përgjegje e urdhërit Zotit, krye farës dhe mafrutë Zotit, thash a është esenca. Esenca baza është mi përgjigjë urdhërit Zotit. Sepse, ti kur të thush o Zot, unë kam besuar ty për Zot, qka dhe me thonë? Dhe vetë fjalla Islam, qka dhe me thonë? Në nështrim, dërzim, i plot i vullnetit tënë para dëshires dhe vullnetit të ati që një për Zot. Me momentin që ti e dëshmon me zemër edhe deklaran edhe me gojë se ju kënë nështru e urdhërit Zotit, andaj ti duhet me përshtatë, respektivisht me nështru dhe me implementu dhe me izbatue dhe me qenë besnik dhe i sinqert dhe i dëvët shumë në urdhërat e Zotit tënë që ti përthu ju kam dërzu. Të përthu ju kam dërzu Zotit, po. Andaj, shka si mbas urdhërave dhe përësive të Zotit tënë. A je bindë, a je bindun, pikë fillimisht,
A je bindur se Zoti ta dën më shumë të mirën ty se sa ti? E para. A je bindur ti se Zoti e din për ty më mirë se sa qa duhet ty se sa ti për veti? Nëse nuk je bindur këto çështje, këto parime, atëherë është mësjele tjetër. Këtu na qëndron pak një problematik, doktor, më falë që po ndërpres, për shkak se njerëzit shpesh thonë ose vapë që përmendit ju ma herët, ose do shta mund të agjerojnë një kohë tjetër, ose do më thënë njerëzit gjenë justifikimit pa në bashkë. One, prej fillimit e thash, dhe e themi prapë, dhe përsërisim edhe 50 herë dhe shda misjen, kur të thushti kam besu Zotin një, dhe kam nështru urdhrave të Zotit, më të nuk kam e thonë prapë, jela dhe qëtu për qëtu ja. Ka dalim kur mundesh, sepse edhe ligjet e dënjas, kur ushtari i nënështrohet dhe jep betimin para komandantit dhe prorit vetë lartë dhe policia ushtarake të tjerë, se ka me i shërbyje vatanit tim, me krejt qenjen time, qka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë a i urdhërit jo, nuk zën me thonë. Ja, urdhërit jo, shprehja jo nuk ekziston në polici dhe në ushtri, nuk ekziston. Në fjallorin e ushtrisë, policis, shprehja jo nuk du, nuk ekziston. Por ekziston diçka që s'po moj. Ha. Nëse është kënë raporte me ligjet e njerëzve, po me raporte me Zotin, e që a e din më mirë se sa mund është ti. Pra, kur jemi të agjerimi, sepse më njëherë ne pas urdhërit Zotit me agjeru, që lexova ajetin e citova, e kena ajetin tjetër, ata që janë të smuar, ata që janë udhëtar, e që janë kategoritë përjashtuese, të cilat e kanë shumë vështirë për të agjeruar, apo ndoshta të pamundur me agjeru. Pa pra, është logjika e punë që plakut 100 jetë, nuk i thëtë Zotit agjera. Është logjika e punë që plakut dhe plakës 90 vjetë, kuve që bjen ta, kërështë ata kati, së në qohet mu. Sepse u bësë të thmija dhe tonë kënë ka pak me hore, me pi për me majtë vetën. Oshë legjike e punë personi cili është ismutën në spitali shtrit. Dhe ka nevoj për fuzionë, ka nevoj për medikamente mjekësore, ka nevoj për gjakë, ka nevoj për oksigjene, ka nevoj ku diun tableta që ka 5-6, 7-8, 6 ore. Oshë legjike e punë që agjerime ata dhe me mytë njërina, ka dhe me mytë a... Oshë legjike. Por njerëzit të cilët munden me agjeru nuk ka alternativ tjetër. Lutem, nëse ke me sinceritet, ndaj Zotit dhe thash, bënja pyqe veti. A ma shumë e dënë të vetën tanë respektivisht, kujdesesh për vetën tanë da Zotit, jala Zotit jem. Dhe nëse dënë me dëshifru këte, e tash më zdole prej temës, një menin argumente i ki. Po mirë, kush ta formoj ti këtë konstrukt ka qëtë mirë dhe madhështor në trupin tanë. Po kush o kujdes për ty me kanë ka që bukur dhe ka që mirë. Po kush o kujdes për ty me miliona operacione, bëhen mrenda trupit njëriut për një kohë shumë të shkurtër. Po sa operacioni bëhet prej gishtave deri në tru, mrenda një kohë shumë të shkurtër që nuk i vrenë fare. Instinktivisht bëhen ato. Kush i bëri? Zoti. Praj, apo dika ma mirë për ty se sa ti? Po, i njejti Zoti. Të ka bërë këtë obligim. Aj, ta ka bërë këtë obligim dhe jo vetëm shtaka, po ta ka bërë për faktin se është ma mirë për ty. Dhe kje i bije, si kurse një shofer i cilë e ngatë makinën e vetë, dhe ai cilë ka prodhu makinën, thëtë këtu të më qitë ullje, këtu të më qitë ujë, këtu dhe të më qitë dizel. Ti thuj, jo, dizel nuk kam, nuk kem në rabion, ja futi ujë të kronit. Lektes, që po thuj, ej, futja ujë të kronit, më shë, edhe do krypë që tja, pak shqeqera, edhe ta në pije dikur, prëvo, po të lutem, a thua, që atë menqorikja? O Zotni, ai që ka bo konstruktin, ai e di më mirë. Dhe këtë në ndihmën muslimanin. Këtë ndihmën individin. Në që anti kur e pyqë Zotia. Ja. Ai e din që kam dobi për agjerimit. Ai e din se sa unë përfitin dhe për vrejt, për dit. Se ka gjëra që i dim dhe i zbulim ka që nuk i dim. Këtë qështja e feve të kaluar dhe fejës tonë. Agjerimi ka qenë të popojt e mëhershëm, pejgamber të Zotë kanë agjeruar edhe popojt e tyne që kanë pasuar. Por, mënyra agjerimit ka ndryshuar, koha agjerimit ka ndryshuar, tek ymeti jon, shkurt natyrisht, sepse ka faza, ka pas faza që ka hecur agjerimi, është prej agimit të dytë,
jo të rajshëm të parët, po dytët, në momentin që hyrë agimi dytë, zbardhja qilë, zbardhja qilë, dhe erin përëndim të djelit, me undalë, për tri elementeve, tri elemente, për kësaj pikën, këtë pikë, pa hangër dhe pa pi, pa hangër, buk, pa pi uj, dhe pa pas, pa fjetur me bashortën e vetë, gjithër me njetë, gjithër me njetë. Me njetë për zatë zëtë, ju për dijet, me thonë vëllam, përri për dijet. Për dijet, ti më në shmejtë kurdush. Për bindje, dhe me thonë, respekt dhe zotit. Për bindje, dhe me zotit. Në qartë. Të varë kjo tala. Në qartë. Doktor, falemderit, ka orë koha për një shkputje të shkurtër, e pas taj shikues të nduruar, do të themi përsëri një pjesën e dytë të emisionit, pas një pauzë të shkurtër. Qëndroni me ne. Shikues të nduruar, ja të kthejmë përsëri në pjesën e dytë të emisionit tonë, pra rruga e ndriçuar me hoxhin e nderuar doktor Shefqit Krasniqi. I ndruari hoqë me sa pomë, dhe me thënë nga regjia pomë se keni një mori të madhe të ngjeshur të aktivitetet dhe gjatë i muaj të madrishëm të Ramazanit. Mu nga të regoni se cilë ishte qëllimi juaj nga këto gjitha aktivitetet e shumëta? Qëllimi është me konë sa ma afer këty në muslimanve. Për diri sa Allahu ka të shumë përna mëshira. Për diri sa Allahu në këtë Ramazan ka të shumë përna ndëran. E zemrat tona për çdo vit nga ndryshku i gjunaheve po na i pastron. Po mos tjetë Ramazani dhe punë tjera të mira që shme hjekni ndryshku në gjunaheve. Zemra ndryshket. Zemra ndryshket për gjunaheve. Ato bëhen shumë. E vijë rahmeti, mirësie, zotit, mëshira ti me këtë Ramazan të bekuar. Dhe me shpresë, gjithëherë me shpresë, se s'pastrohemi, këthilën zemrat qërohen, e marrat formën e duhur dhe dalin të shëndosha për Ramazanit. Andaj, për balë kësaj që Zotë i panam shërën ka të shumë, dohet edhe ne të boj mundin ton të jemë sa ma afer popullit ton, militit ton, vlëzërve dhe motrave ton, qëtëtarve ton. Andaj, kemi ndonë një pjesë të kohës tonë dhe i mundu me zgjith kohën kër ju përshtatët qytetarëve, si kërse në kohën e iftarit, ku të gjithë janë në sofrat e veta të prit iftarin, në të sofrë të bekuar, e nuk ka sofrë me të bekuar sësa sofrë e iftarit, kër afrohen rëpë të shpisë, dhe janë undë, etëshëm, por për hatër të Allahot, nuk hajnë asë nuk pinë desa të ratëzanit në koha. Mas iftarit me njëherë, me fresku ka pak, të hongër, të pi qaj, me fresku ka pak, me disa këshila, të thjesht atleta, pa i rëndu, pa i ngarku shumë, me kalu disa qaste me iftar bashkë këtë iftarit, pas ta edhe në këtë së fyrit është koha, kur muslimën të jetë zuar, prej dyve, mi fresku pak muslimat me tërgime pejgamberve të Zotit, të cilët janë njerëzit më të mirë që ka pas njerëzimin ndo njëherë, janë njerëzit më shëmbulltyr që avlen të pasohen, janë njerëzit të cilët të kona andja, shpirti, me ndëgju, me kuptu dhe më njoft, me biografin, me historin, me jetin e tyre për së afërmi. Pra është dëdit më mundu në këtë së fyrit. Gjithashtu në Radio Kosovë në Lirë, pra ta të cilët e ndezhjën radion. Mas të e mas sabahit, mas namazit sabahut në gjamin e madhe, ato dhe ku jemi imam, për faktin se shumë djemë, shumë lazën mas sabahut, jenë të freskët dhe nuk kanë shkollë, nuk kanë punë, është pëshimi verorë, apo shkojnë puna vënë 9-10, mja mundësua dhe atyre, ndo një ligjarat, ndo një këshilë bashkaresht, kështën për gjithësi, pra me mundu me qenë pak sa më ofër, nashta Allahu, na më shiran, nashta përfitojnë për njani tjetërit. Allah i shumë left. U zindrur, do të kaloj me pytje që kanë ardhë dhe janë të shumë të apërnatën e sot, në ndoshtë të do të kemi koti përfshim gjitha, para se të kaloj një pytje që janë ekskluzive për mujnë e Ramazanit. Me lejo fillimisht që të shkojmë një pytje cila është pak sa natyres politike, ndoshtë të nuk do të nëzjerë shumë nga emisione që jemi,
Pyetja është domethënë se ju keni qenë përkrahas se një listë të quajtur lista unitetit, ku keni folur edhe këtë studio domethënë për krahjet e tyre, dhe pastaj domethënë disa nga portalet, disa nga gazetat kanëherë kanë informuar, kanëherë kanë keq informuar në lidhje me këtë. Dhe disa prej tyre kanë nëmbërtuar për shembull titujt se kush janë të preferuarit e doktor Shefqet Krasniqit, për disa të tjerë kanë dalë me komentet e tyre se doktor Shefqetit nuk po ec politika. Kështu që si duket, domethënë kjo listë këta persona nuk kanë ecur, edhe pse votat e tyre janë mjaft të mëdha dhe mjaft të rëndësishme, cili është komenti juaj në lidhje me këtë? Ju e cekë shprehjen, këta janë të preferuarit e doktor Shefqetit. Kështu kanë shkruar disa nga me. Kështu kam thonë, në. Kështu kam thonë. Këtë bend që më ullën tash, kër jam pytur, kam thonë, të preferuarit e mi jenë 4 persona. Ka, por keni kujdes, ka dalë me thonë, preferuarit e mi kaqë, se këtë më pytë dikush, unë do të them diqka. Por kjo, tjetër është me thonë preferuar, tjetër është me thonë o milet, o popull, o vlazni, o i mutra, prezet zotit, jepja votin këti dhe këti dhe këti. Unë këtë se kam bërë. Unë nuk kam bërë fushatë. Unë i këmë dhamë për krahje, respektivisht e kam cekë mendimin tim, cëllë t'jën preferuarit e mi. Unë tamë javë du të miren, por të preferuarit e mi e në këdhe, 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 këdhe. Por nuk i preferën gjithka. Po, pra, nuk i preferën gjithka. T'lutem. S'kam kur gjo, kundra njerëzve, shalavin të mirët, por të preferuarit e mi e në këta. Sigur se me thonë shpitane, kush të me tarë mësafer, po, kush dje mirë se vjen. Po të preferuarit e mi, nalë edhe njëjë 4-5 vetë, 4-50 vetë, për shambu. Pra do të ndalojmë, sepse unë di që mediat, që thmonë mundohen me rritë gjanat, disa prej tyne, ashtu se të seke dhe të se nuk pejës politikë, o nuk jam marrë me politikë. Pikës pare nuk jam politikanë, dhe nuk jam marrë me politikë, dhe nuk jam marrë me fëshatë. Bile, ditën që ka fillu fëshata, ka qenë ditë e ajte, nëse nuk gaboj. Ditën e gjema, unë kam falë namazën e gjemas, dhe pas të kam hecër për Zvicër. Dhe nuk jam këthyje dhe këtëri ditën e zgjedhjeve në mbrëmje natën. Dhe me thonë, nuk e kam rri kohën me vëtu fare, se jam këthy diko mas orës 8. Dhe ditë nuk kam qenë fare. Komplet kohën e fëshatës, unë nuk kam qenë këtu. Andaj nuk kam lëbu. Andaj nuk kam bërë fëshatë. A do të angazhoshet me shumë, po të gjithë? Pra, qështja se i ka e se ka e cë politika, o nuk jam kyqë politikë. Me fjallë tjera nuk kam lëbuar, apo nuk kam bërë fëshatë. Por le të kthejnë ata që kanë thonë qështu, para 4 viteve. Dhe të kthejnë ata para 4 viteve, kur unë vetëm 3 ditë kam bërë fëshatë 4. Vetëm 3 ditë 4 kam bërë fëshatë, por qaj koalicijan që ka qenë atëherë, i ka marë përmi 7%, ku më harru sa kësë ishtë sa. Kësa e radhe, unë nuk kam bërë fëshatë. Andaj, me gjithë se nuk kam thash kundër askujt kur gjo, por këtu kanë qenë qëndrimet e mija. Unë nuk kam qenë involvuar në fëshatë. Me gjithë datë, numrat në vlasin ndryshe, po se më ledhëm numrat e gjithë atyre dëvëtuarëve në delë mbi 20.000 votat që kanë marrë. Elhamdulillah për Zotit, tash këshëm kanë, këshë ka marrë njerës, unë ja dhash adresen, njerës e adresova. Këta në preferuarit e mi. Filani, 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 4 veta. Të pesin e zgjedhën e këndan një vetë. Tash, ata të cilët, i meqmi, thënë një fjallë urtë arabe me i sharet mërvesh. Ata të cilët, kanë dasht, me kuptu me ka që kam jaftuar. Por jo tanë mjaftën me ka që. Të tjirëve, dohet me i lut, dohet me i spjegu ma gjënë, dohet me i folë ma shumë, dohet me lëbun me qanti afer zgjedhjeve. Por kështu ka qenë ka derë rëzotit se në kam pasë edhe dy seminare në dy vikendet që mu kanë lidhë krejt, njërën e në Zvicër, në tjetër e në malin e zi kemi qenë edhe me fakultetin tonë edhe kemi diskutu më duke të edhe këtu për gjitha fakultetet dhe mdresetet Balkanit, ashtu që mu ka imponu zotit ka deshtë kështu pa vëllnetin tim, edhe ta në atë kohë nuk kam qëlluar këtu. Por, për ndryshe pas qenë në këtu, edhe në pas lëbu, për që ato pak vota që kanë metë pa futur, zote din. Por, unë nuk dëshejnë atë meselje. Doktor, unë nuk dëshejnë farë atë meselje. Me qenë se politikës nuk pëja dolin kryu asë politikanet, po e lëmë politikën dhe përthejmë i pjesëve tjera të pytjeve. Po, sepse politika që në pi uj edhe harran që e shkun pi uj, këthe e shpa pi uj krejtë. Veçan ti në vendet ku ka
ku ka turbulencat më dhe, nëse kur ata që dhëtojnë me aeroplana shumë, po ka mjë gullira, sepse nuk ka stabilitet, nuk ka qëndrushmeri, dhe nuk ka seriozitet, dhe nuk ka dhe burni, dhe shumë parime tjera të njerëzimit e të vlerave, sepse garime si garim letjet, për letjet bazat shëndosha, bazat shëndosha. Sigur se na për sportet tash, atje në Brazile, sigur se garat e tjera, ku ka garim, për ka në me regula. Me regula, të lukte me regula. Ku se cili i përmbahet aty në regulave. Se cili i përmbahet. E jo regula të qesim, të gjithë bashk, e pastaj e i forti, manipulen me të lunë që shdën, po pra ka pipi se thua ti, ndërsa i ligu, a nuk di që ka bëtë farë. Po. Është pyetja e radhës, është mirë mbrëmë, thotë kam një vajzë 19 muajsh, e cila e pin vetëm qumshtin e nënës, pra nga xhiri dhe nuk han asgjë tjetër. Jam një nën që kam këtë foshnjë për fëmijën dhe a është gjuna për mua mos të agjëroj Ramazanin? Jo, ti dohet me agjëru dhe dohet më jut me dhënë ushqim tjetër. Ja, ne më të më fëmijë rrit. Sepse fëmija është aty që të mësojsh. Era ton kena pas fëmijë dhe në vetë na ka fëmijë. Fëmija që të mësojsh. Unë pjapi fjalën kësaj nënës, saj motrës, nana, saj qiki, saj vajze, që kjo me kanë pak e kujdeshme, jo 11 muaj, po 30 mund dhe fëmiju me bo, kjo mësë mi hekë gjinë i pigoj. Tash, a thu valë dhe të thotë kje nana dhe pas 3 vjetë, ma lana qiki e kam 3 vjetë, po vetë gjitempin, nuk për kur që të rësen, a bën burë, a bën hoqë mësë me agjeru, jesë bën valla, jetë ty bën nuk bën. Ja, pe ka pak mëso, ta dhe më rritë qiki më plak me 11 muaj, anë gjinë më se doj, por ja përshim. Ja përshim ka pak tjetër, ja përshim qikes. Sefse edhe shëndet është, edhe nevoj ka tashme, edhe mjeku tha që ashtu. Selam aleikum, o gjindëruar, thët jam një grua e moshuar dhe së mosh. Më bëhalal, në përreshtim, nëse mjeku konstatën, thët nuk bëmë ndalu sepse qika ka mundësi, ka specifikat veçanta. Nëse fëmija ka specifikat veçanta, shkak shëndetit, shkak të organizmit, të tjere, tjere, nuk ka mundësi me përdorë ushqim tjetër, edhe ty nuk del gjinin natyrisht, është mesele tjetër ajo. Por folën për gjithësi për fëmijët këto. E qartë. U gjendëruar të jam një grua moshuar dhe smur, dhe nuk më mundë me falë namazin, por asë me agjeru. Ja, ka dalim. E kam gjëna si të bëj. Ja, ka dalim Allah në gjenet qoftë. Ja, ka dalim. Me thonë smuj me agjeru, mundet me pranu, se je moshuar e je smut. Mosha dhe smuja jenë dy elementet, dy faktor, të cilët ta justifikojnë mas me agjeru. Nëse mosha është shumë shtyrë dhe nëse smundja është erandë. Smundja është erandë, e cila të rëdzënë, e cila të rëndën smundjen, smundje e cila nëse agjerën, shtohet smundja. Nëse agjerën, shtohet smundja, kësohet gjendja, ose vënohet shërimi, ose vënohet shërimi. Po, për ndryshë jam smut vëllaj, pa më dha më kryt. Mirë, që hanë, atë men kryt, jo ty besu men. Ose smut pa më dha më kam aromatizi, për gjyës e shqiptarë i dha më këtë kopë të preshtë e kanë. Gjyës e shqiptarë që kanë 1050 vjetë, kanë probleme aromatizi. A, si të shnërësht nuk eshë, nuk e ki. E ta shqiptarë i dha më aty në kam. Ta një 50% i dha më korrizi i kitonë, maroj për korrizi, për këtu i derin që afnalt, haj me dhe të haj. Ta shtonë me honë me zonë ata, jo Allah në gjendë qoftë. Por smundja e cila nëse agjeron, përkësohet gjendja, ose e shtyn shërimin më shumë. Pra, nëse nënës i justifikohet me shty agjerimin, masanej, nëse mund të agjeron kushkurtohet dita dimnit mije, pas mundet e jep sadakatul fitër, nuk justifikohet namazin, ja, namazin me falë në, namazin me falë për i zatë zotit, mas bën shejtani për veti, namazin me falë. Te kalzëmuna në arren kam, arren ullin, alin ratë. Aja, pasë e smutë. Jarën ullën sigurën që shto, jarën shtrit, jarën kam një që shërën aja. Në qatë formë që mundesh me nej, që ashtu falo. Që shikur shtë ashtu, një ullën po. Imagine, ullën ka o qësë një ullën një që e thejnë kësaj një karrik pak ma modestet, diçka, ullët plak, kësaj nuk kërësën televizor kështu me ullë, po ullët ma modest, edhe pështetet, vjekohë namazit, kiblin e kemi këndej, edhe falet. Me qështu me isharete, me sinjale. Asë mundet ta? Mundet nana më falë qyshë, ja, namazin nuk bën me lanë. Pasha zote nuk bën namazin. E qartë, përshëndes të do gjendëruar dhe dhe isha të di, a mundet me ngranë sëfër pak ma heret? Për shambull, rrethores 12, me qenë se më duhet me uqu heret dhe me shkun punë. Po, Allah, në gjenë qoftë, mundet shë që e bërë sabahit, ane? Kalëzëm të mu sabahit që e bërë. Se të mërë shë më sëfër heqë,
Ti ka plet që hajnë iftar një herë, se ai janë mashallah njerëz që tonë iftar e han për dy ditë buk një herë. Vop, si tonë iftar, a han për ditët që ka kalu, edhe për ditën e nesërme, për dy ditë e han buk iftar. Edhe mua mos u lë për to, deri në iftarën e nesërmen. Janë të fortë gjinja ashtu njerëz që ka, por ka dhënë tonë që ai bë sabahut. Ti do shtaj don më shumë urgjum, për ndryshe ngritet me fal sabah sigurisht. S'ka problem. Se flan domethënë. S'ka problem. I don më shumë sabah më smale. Sabah më smale. Po besoj pyetja ka qenë për shkak të punës, i duan më shumë orë gjum nga se ka më shumë punë se rrugën benzon. Vesh namaz më sele. Sa e mund të ndryshe? Mundet me hamur para se më ron, kur do më ron me fir. Ta zamë i fal taravit, pa të buka. Për personat e tillë është mirë, mos më hamur iftar shumë, më hamur iftar pak. Pak mos më ron do luksin. Edhe mos më ngop. Me fal taravit, me fal akşam kur të fal taravit, i gjuhet bukës, bum me bum me bum me han mirë, hanë për sefer. Edhe bien. Për s'ku dje koha e se fyrit tamam, mundet me shkut dikush me sy mshel, me thonë pje pak uj. Pje pak uj, qof një t'pine, me qof sënetin vend. Mundet edhe kështu. Mundet edhe kështu. Mas për gjithë me thonë për handomet e të një, po të hema sëtsis, ose dhe qiftarës dhe më qumë se qa heq. Po vetëm pje pak uj, është mirë, jo obligim, është mirë për sënet. Ta në qështë e falë sabaj. Selam aleikum, jam një motër muslimane, thot që ta zonë në muajin 7 dhe e kam obligim e agjerut, lutem, kërkoj përgjigje. Kje obligim e agjeru, ase kje obligim në varë për shëndetit tënë dhe të misë tënë. Në varë për shëndetit tënë, fizik edhe të embrionit, frytit tënë që kemë rënda në barkin tënë. Pra të arsye, nanat të cilat janë 7 zonë dhe nanat të cilat janë gjithanëse, kanë fëmijët përgjini, nëse me të mbojnë mend, mos na vjen pas sonja ose dy ose tre javë. Bile spaku këta që parangojnë tash, para shëlqojnë. Nëse ka rrezik për shëndetin e saj apo për shëndetin e fëmijës të saj. Kjo që është që ka mërëna shtatë zonë që ka fëmijë mërëna në barkë, ka mundësi është adopte në shëndet. Dhe ka nevoj për lisep se mu i shtatë është mu i vënë shumë, është afer lindjes edhe pak. Dhe ka nevoj shumë për ushqim, ka nevoj për langje, shpesh. Fëmiju nuk e ka shumë të zhvilluar, nuk zemë rëziku, sepse mund dëmtohet fëmiju. Pra nëse tutet për fëmi, apo tutet për shëndetin e vetë. Apo kje cilë ka fëmiju në përgjini, kjo s'ka që me tutë shëndetit vetë, për zakon e që tutet shëndetit fëmiju, për vetë i tutet se pinale tamli. Pinale tamli, e nale tamli e fëmija jetë unë. E jetë fëmija unë 5-6 mujtë ditë, ku endë nuk mësu me hangar me pi, ajë unë, ajë nuk diqa Ramazani, ajë do në pi. Pra të arsyje, është mirë tash këto nana të cilat edhe kjo që ka frytin e bark, edhe kjo që ka përgjini, është mirë natën ta natën me ne qut në një, mësë me flajt natën. Po edhe fëmiju mësele me flajt, kjo që ka fëmi përgjini, mësele luj me të, mashtru mësë të flen, në mënyrë që le flen ditën sa ma shumë. Në ndë, për veti, merë ushqim të fort, përdor langje, produktet të cilat të forcojnë edhe të tepin tamë dhe gjatë ditës. Sepse nuk vjet tamlin veç me ujë ta natën, të të përdoj langje, për atë arsye gratë të cilat janë 7 zanë dhe nuse që kanë finë përgjini, dohet me pas një tretman veçant nga ta antarët e familjes. Dohet një tretman veçant, nuk ka marre, me tha me dalo nuse, pa dalo dhe se nuk bëhet nami, dalo. Të pak një për hirtë fëmijet. Pa për hirtë fëmijet, pra, dalo nuse, dhe në tartë marre, ka për një dhëmë ta në atje, ka për langjet e, tamlin e, me pi të në natën. Për ata që kanë, e sëtë shumë për neve kanë, elhamdulillah për Zotit. Ose, një fillon, agjiran. Por e shëtë gjatë ditës, se fëmi nuk ka tamel, fëmi ju për kanë, dhe është dreka, për dikur për fëmi edhe 8 saat, edhe 8 saat dhe i niftar, dhe të rohet me prish. Ose agjiran 2-3 ditë, të 4 të një ka hup tamli, e prish, të pas të agjiran, kështu më radhë. Është mirë më konsultu edhe me mjekun. Është mirë më konsultu edhe mjekun, me që anë ti, gratë 7 zane, me të reguë që është e ka shëndetin. E ka shëndetin mirë dhe vetaj, për vetë për ditë që mirë, pa ka fëmijën të zhëllu në ta ma mirë të shku, të ta me rëshqimin e mirë, edhe dhe të flenë. Gratë në Ramazan, nuse dhe të mila me fjetë. Këtu dy loje që janë me fëmi edhe që janë me barë. Le të flenë sa ma gatë, më si monani. Le të pushojnë. Edhe le të pëshojnë e të anërap të shpis. Po që pëqoni në ora në 6-7 dhe të e njerëz e le të pëshojnë. Po. Selam aleikum, dhe desha me të pytë
kam një muaj e gjysmë që jam operu dhe kam hjek njënën veshk. Mm-hmm. Thot, por miku nuk po me thot që të vendos vetë. Nuk më thot vendos vetë që farë bësh. Ndaj, a e kam obligime a gjiru apo si të veprej në këtë situatë? Allahu të shëroft, elhamdulillah që je mirë, inshallah je dhe ma mirë të përcen Allahu. Në kitë rast, nëse miku nuk e prejnë, thot, o nuk më i marë misipër, jap me kuptu se të nuk je keq me shëndet. Sepse miku, si mjek, profesionalisti, se ai qanërejsh automekaniki, ai nuk më të thot kur gjithë përveshk, po profesionalisti, që të ka bo operacion. Edhe njëhë trupin ton, ma mirë se ti. Nëse ai e din, se ti vërtet dëmtohesh me agjeru, ai përjet nuk zë vendos ti, me thonë. Ti je prava që vendos, parajtet me qenë kom gullës nuk bën me agjeru. Kjo është parim mjekësor. Mirë po, kur për faktin se mjeku thot, vendos ti veç ka dush, jep me kuptu se të gjendë nuk e kja është keqë. Andaj, vendos ti. E unë kësha thonë ti nisja me agjeru. Nisja me agjeru. Po shëtë ditën, mos leviz, mërë natën uj, përdo uj shumë, përdo lëngje, se zakonisht përvesh ka në uj shumë e përdo. Dhe, nashtë agjerën gjysë në Ramazanit, nashtë agjerën krejt, nashtë agjerën 2 tretat, po që se shese të ka kecu gjendja, shumë dhe përshkan të poshtë, a ne prish, por e ka agjeru disa dit, apo e prish një dit, dy, pas të apet e njës agjeran se fërcohesh. Një pytje në gjashme, thot një më në shiku se regull 36 vjeqare, para një muaj kam pas një sulë në zemër, dhe tash kam terapi në mëngjes, dreke dhe dark, a guxoj me agjeru? Ja, nëse ki terapi pa qare me marë, dhe nuk ka mundësia terapi me marë në mëngjes edhe në brami, respektivisht në sefer dhe niftar, atër më sagjera. Allahu të shëroft, e të fërcoft, e shala fërcohesh, e shërohesh, e kompenzon dimnit, kur vje dita ma shkort, e bën kaza. Êshtë një pytje që ka kërku betim, se të pash zotin me lezoni këtë pytje. Në Finland, iftari është 11, e syfyri është 2. Ani dhe? Qysh do të me bëj iftar dhe Suedia ka kohën e të njëjtë, dhe me cilin kohë do të me bëj iftar? Ti me bëj iftar të mërë dëuj, që shtu, bismillah, rahman, rahim, se kurën shtash, edhe pin, edhe bën iftar. Qysh bën iftar ti, kur e kije 11 ditës dimnit, me lanë si fyrin, e në dy me bëj iftar. Kajtë ka lëzën, qysh bën iftar ti? Qa thu, vallaj, këna që ta gjeru në Suedi e Norvegji. Pse? Sepse deri në ora 9, sa ban 10, na o këna qëmë. Po hajme pëpim, kalë 7 për qëmë 8, për t'i gramë si fyri dhe i 9, 9 e gjysë, dhe në ora 2 për bëjmë iftar. Tha të këna qëmë, e ju a qënë kësëmë, na jo, la së këna qëmë, na për hjekëm. E, ta shë që dhe ti. Ta shë ti kime hjekë. Që është ta kona më këna që, ta shë kime hjekë. Për atë arsye, që që të urtësia, se po du pak e me relaksu gjëmatë, sepse dhe të me u ka të furtë në Ramazan. Thash, a i thash jena para një sprove, thash fillim, jena para një provimi, thash a zotin nuk është i lehtë. Por, kër e ka për i me, mesit zërëzitet dhe sinqeritet e kalan, se në fakultet, i kena 20 provime të zami, por një e kena shtyllë kryesore, dhe themi se kjo është pragu kryesore, a themi kjo është pragu, kjo është kryesore, ja. Thash, atë bim plët, por edhe ka plët që e kalojnë, ata që kanë për i me, e kalojnë. Pra, dita e gatë, gjitha ndejnë e përbot, Ramazan e verës, është me i vështirë sa dimnit, por ata që kanë për i me, e kalojnë. Andaj, prej urcive, pse hanas, pse Ramazani është me hanu ka me djelë, edhe pse silët leviz, është mu edhe kja. Në mënyrë që me shiju ta njerëzit, herë verës, herë dimnit, të shku të zgjatë, të shkurtu të zgjatë, ku edhe kështë me radhë. Imagina, me pasqenë në qëtë kohë gjithmonë agjerimi. Dhe gjithmonë Skandinavia me pas peri 19 natës deri në 2. Po me shku hala manal peri. Ramazan gjithmonë qëshor. Gjithmonë qëshor, imagina ti. Ka qenë fështirë. Por Allah i madhruar edhe pak, tak, edhe pak, dikur vije ka prili, vije ka shkurti, kur vje më një anarë, që shtash, që ato venë atje, ato më Ramazanin agjerimin nuk e bojnë, laf. Dhe kështu më ratë bota silët. Dikun shkurtohet, dikun zgatë, diku bie verës, diku bie dimnit. Tamam, realisht edhe tash, në Brazili është dikun rreth afër 9 orë, për diri sa në Skandinavi është, dhe më dhënë 16 orë, gjithë 17. Ashtë, gjithë 17, për në Skandinavi është 20 orë, në agjeru. Selamu alikum, zëtë, a konzërohet, a në gjejet agjerimi, nëse flehen diri vanë, qoftë edhe pak pas drekës? Po,
gjumi nuk e nuk mërohet për gjërave që prish në agjerimin. Ja. Selam aleikum, thotë unë punoj, desha t'ju përshëndes juve në studio, thotë unë punoj, për punoj me gurë. Thotë gjatë Ramazanit, si me vepru, dhe më nuk mundë me agjeru asë letë Ramazanit. Qatë vepru? Po, vallahi, se në agjerën. Edhe në pëthëm, por, se cilë dhëtë më munduën Ramazan, dhe më lejët të ashtja bëjë edhe një apel, këty në vlaznive, punë marsave. Punë dhëndzve. Punë dhëndzve. Firmoshave, që të quaj këta. Punë dhëndzve. Të cilët kanë punëtor, qëfar dhe profili qoftë, le të mëshirojnë njerëzit në Ramazan. Le të mëshirojnë njerëzit në Ramazan, ndashim e mëshiru Zotit për qilët. Se pejgamberi alejhi salatu o selam ka thonë, aji cili nuk i mëshiran, nuk mëshirohet për snaltit. Pa i mëshiru këta poshtë, Zotit nuk të mëshiran. E qish mi mëshiru këta në Ramazan? Mos i thuj njerit, hajde në ora 7 me përnu dhe erin 5 në 6. Ose hajde në ora 8 dhe erin ora 6 më romje. E pse? E pse mësë mi thonë hajde në 7 dhe erin 12? Pse mësë mi thonë hajde në 7 dhe erin 1? Një shkët e shpija. Po për 7 dhe erin 1 në 6 orë. 6 orë punë, si të punë një mujtë ditë. Plus në këtë gjatë ty në 6 orëve s'ka pa uzë, sa i s'hanë, nuk pinë. 6 orë puna, pak po të do këtë tyja? Pak po të do këtë tyja? Ose, o djemë, ku pëllojnë, a lojmë që të ko, apo ja nisëm 12 deri në 7 mëramje. Jela përna për 7 neve, ma zhitë në kalën ku, a ma shpet për adit e flajna. Ska problem. Veçantim, firmat private që a janë. Si punë me gure, me maltere, me ndërëtëtarije, me letësënja vë njerëzve. Letësënja vë njerëzve algjerimin. Mësja veçtërësën e njerëz. Më mërë se Allah është i madhë, që është do këty me kënkan e kënder ta, që është do këty me të asilë Zotin nesër me të veshtërësu punë të tua, ta këthenë Zotin. Doktor, kam vetëm dhe një pytje nga se jemi farën fund të emisionit, do më ka hecur koha dhe do të përfundojmë për sonë të thëtë, a ban me falë namazin e sabahut me njëherë pas fyfyrit? Ja, dhe të me pritë pak. Ja, me njëherë pas fyfyrit, unë nuk them që bënë me falë namazin. Unë them që bënë me shty pak si fyrin, pak minuta, për ata që ju ka dollë gjumë i vënë, bënë me shty pak minuta, por them se nuk bënë me falë sabahin, me njëherë nuk jam shumë droj, jam shumë i dëshim të ndaj, nuk u dhejmë i thonë ku i falë sabahin, me njëherë me si fyrit. Doktor, me ka që po mendoj që ka orkoha nëse ke, dhe me thonë me përfundu këtë emisjën. Ata që kam me thonë, po, ata që kam me thonë, e na kemi thonë shumë, por do të përfundojmë, për më të gujohë në arëshme, në shala nda është Allahu, i kësha lut për zetë zotit, për hirtë Allahut, me zemër e me shpirt, që ka të shumë i dukit popull, dhe ka të shumë mundohëm me mishë me shpirt, me këtë qenjën time, me kontribu, e kam qef me i pa ma mirë se këtë dy janë. Për zetë zotit, a gjërë në Ramazani. Ramazani për në traket, ndërë, qëllja dërë në Ramazani, e thuj mirë se e erdhe. Edhe mësë pa që a gjëru kur, kom e taletu zotit. E vën në ka kur, edhe më mirë vën se sa kur, se sa fare. O ju njerës, Allahu pëlshën rahmet madhë, hapnja dyrët, hapnja zemrën, muajt Ramazan, afran e rap të shpis, nëzit në stimulën në njani tjetër, lët në njani tjetër, me agjeru, sepse është madhështi. Allahu në letësof këtë muajt bekuar, ja rabi, e urimi muaj Ramazan të gjithë, shikuzve, dëgjuzve, telespektatorve tonë, vëzërve dhe motrave, ku dhe që janë, ndroje tona shqiptare, në diasporë, gjitha ndajnë e për botë, a gjërim të lehtë, inshallah, dhe të pranuar. O selamu alaikum, rahmatullahi. Shikuës të ndëruar me kaqë, pra erdhëm edhe deri tek fundi i këtë emisioni për natën e sotme, bashkë miru pafshim në emisionet tjera. Më saroni që emisionin tonë të përcilni, pra në ritransmitimin e ti në tyve prizreni në esër e premte nga ora 11, në të vë valin nga ora 15 dhe të shtunën nga ora 15:03 pasdite në të vë Mitrovica. Të gjitha aktivitetet e shumta dhe aktive që do të jenë të doktor Shevqet Krasniqi do të mund t'i ndiqni edhe përmes Facebookut të përfitojmë nga hoxha i nderuar doktor Shevqet Krasniqi. Deri në emisionin e radhës, mbeqni në përkujdesin e Zotit. Wassalamu alaikum.